Ftojmë skenë Donika Mustafaj dhe Eno Milkanin për të shpallur fituesin. Mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma. Dua të ju them që dokumentari është një gjini shumë e vështirë, por dhe nga ana tjetër është dhe inëmblesuar. Dhe dua të falenderoj Akademin Kult që jep një rëndësi kaq të madhe dokumentari. Faleminderit. Gjithashtu, duke qenë se dokumentari është një gjini e vështirë, kjo ma shton deri në mua që të jap sot një çmim për dokumentarin. Një gjini e vështirë. Para disa vitesh, në një mbrëmje si kjo, po ndarje çmimesh po salla më e vogël në festivalin e ITFS në Hollandë, drejtoresha e festivalit, Olli Dirk, doli përpara gjithë të ftuarve, dokumentaristëve dhe tha: "Të më falni, tha, të na falni, tha, ne jemi në Hollandë, tha, vendi që kemi shpikur, tha, Big Brother, dhe që nga ky moment televizionet nuk kanë më dëshirë të financojnë dokumentarin siç e kanë pas financuar. Prandaj të dashur dokumentarist, shtrëngoni grushtet, vazhdoni përpara dhe prodhoni vepra gjithnjë më të mira." Eno, po. Sepse në gjithë jetën time është hera e parë, nuk më zgjon asnjëherë rasti që t'i jap dikujt me duart e mia një çmim. Kështu që kjo është edhe për mua një natë e veçantë, ashtu siç do jetë edhe për atë që e ka fituar. Atëherë Eno, me vlan shandaj, të fala nga ndreshtisa. Jam i familiarizuar me Kultin prej disa vitesh, kështu që Ylli Sula është bërë për gjithë në mikë dhe merë për shëndetet nga gjithë në që gjithemi këtu. I familiarizuar si publik në salë, si nominus herë të tjera, jo vetëm në dokumentar, po dhe në film artistik, si drejtuesi programit, kështu si që është djali me vajzën këtu, dhe sonde, ja, si fitues. Pra, të gjithë neve si duket na vjen radha për të qenë fitues, kështu që mos u mërzisni ju të tjerë, do t'u vi radha. Në fund, do kisha dëshirë që të ishte dhe filmi artistik, po mungon. Përse mungon, se s'ka prodhim, jo se Ylli Sula nuk e ka këtë dëshirë që ta kishte të nominuar. Për mua që kam 45 vjetë që merrem me ekranin, është dhimbje që filmi artistik në këtë event të kulturës nuk është pjesëmarrës. Unë dua që ju të çoni dorë rokitje si protest për prodhimin e pak të filmit artistik. Kam rastin për sëri të kërkoj dorë rokitje tuaja për ikjen e një kolegu që ka qenë studenti im, Fatbard Smaja. Sot ka ikur. Ikjet në moshë të re si bardhë janë të dhimshme për çdo artist, për çdo njeri. Uroj që të keni gëzime në familje tuaja. Faleminderit. Ja mora gocës këtë buqetën me lule, duke prishur rregullin, sepse këto lule i takoj Natashës. Natasha është skenariste e këtij dokumentari. Natasha Lako. Faleminderit.